Në për deklarata tua, shpesher, Fatmir, ke përmend që, dhe më honë, ko media në Kosovë që financuar në prej bugjetit të Serbisë. Edhe janë ofër, bile i thohet, diku në klan e thohet, në dita janë ofër këtu nga të ma shumë e të pika, disë edhe na janë ofër klonit, thash pësi e mabu. Ka qenë një Twitter ja ti gazetarit Vebi Kajtazi, që mora pjesë në ditë në debat më toj, pa lidhje foli do hargjona që më dash me ju përgjegjë kështu pak ma ashpër. E në mes tjera se ka onë që unë, kokna shkuet e Vjosa Osmani, edhe i pas këmë thonë Vjosa Osmanit, mere me men, vëqë ka shkruen, që ka media kritikuese ndaj qeveris të cilat financohen nga Serbia. Unë kokna shku me thonë Vjosa. Kjo, jo gënjeshtër, për zdi që shmë janë gjitë emnen, këso rrenash të paskrupull ta. Edhe është një farë fenomeni, që në qitë libër që tu, kjo meshtëria, këta njerëz, që silën kështu flasin që kështu shkruajnë, mundohen me qita të mbrellën e më mbrojt pe i seneve mësë me i kuptu dikush që jënë bashkë sëta që i bojnë atë punë e duhet mja gjuhë të tërku na. Pra, për të me thonë ti që i Vebi Kajtazi... Jo, unë e së për thëmë. Po që shtu bibje? Po, unë pe i mësimeve të mija në qëtë artën e inteligencës që tu e ku mësua që qëta mujnë me konë bashkë. Vë që shtu bibje? Po që shtu bibje dhe? Se ai unë thash din për më një thuma një fak kurim un me Vjosa s'më nësim taku një tam kur hiç kur vota të keni mua më bëu po nes kur i kena animuar lista serbe ja ka po ja ka po vota të keni animuar më formu institucion ç'i shpedion na shtë jam me vetë po vetë tani varut bosh je kaza a më thon shikov sa u bash edhe domohon del flet kso po ata njerëz që kanë un nuk e di çka edhe ku na shtau kuni i dehur e shkruan ja fut njëri. Se po do të thonë që ka gazetar se shpeshherë kanë doli kanë akuzuar për shkak. Ka media në Kosovë që financohen prej Serbisë. A mund jamë përmendën një unë pe. Po jo më që e përmendëm na tona se se kam unë problem. Unë ndallim pe aty që kanë me ky Kajtazi dhe Bia, unë i them, atë nuk dal me safar langa kështu me vol. Jo. Ti në veri të Kosovës e kije televizionin Most që paguhet prej buxhetit të Republikës Serbisë. Ja ti ke thënë rad klonit. Radio mi tre, po rrej klonit e kije Radio Graçanis në televizion e Graçanis, çatu ke? Se kloni është në Çaklavic. Po. Çatu është. Nuk kam thon për media shqiptare. Ju a? Jo, ja, nuk e kam. E gazetor. Po për zotin mi ditë çat i thon. Po, nuk e kam problem. E gazetor se shpeshherë domethënë kanë edhe pse asociacioni gazetorëve ka dalë edhe ka demantuar atë lajm se është e pavërtet. Për Berat Buzhalin edhe Batanaxhin. Po akona i gazetor domethënë që punon në interes të Serbisa? Që ta sërë punojnë interes Serbisë, gazetarë sërbë që punojnë, ata në interes Serbisë punojnë. E shqiptarë a fjallë? Dhe gjë, kja puna për me mujtë me e identifiku shqiptarën gazetarë, a për puna për Serbije, për Bija, që të më mduke të pikop, dhe gjë, kja është e para më stmoni më të kush, që në këtë teknologji të sodit, po kur delë Serbia me kalëzue, edhe nëse punën a i kush, me thonë po punë. E imja është me metodat inteligjente të artët të spionimit dhe të artët të asaj që quhet inteligjencë me mujtë me juro në gjurmë që tyne që bojnë kësa farsanësht edhe me kalzuën emision tonën me emën e mbi emën kush jënë ata. Në momentin që unë do t'i kuptoj edhe do t'kem dëshmi, se pa dëshmi s'flitet, unë do t'i tregoj domon me gjitha dëshmit e asaj që quhet fuqia e argumentit. Nuk e kam problem hiç këtu me thonë. E po masi se ki problem po kaloj me një sto tjetër. Hajde për hajde. Çfarë mendon për Nazmi Bloca, a e pa temën? Nazim Bloca. Kush është ai? Çi ka pas dalë para se ke kum vrok këto e kum vrok ato. Para se shëm është ai. Pse? Për këtë emision nuk meriton as. Emrin ja përmend lutem. A është gjallë? Po s'po më intereson hiç. Lutem. Ai është i A dje po. Ja, po dal me diku po. Kjo është, domthon, emri i tij. A e kalojmë tjetër. Po, a ka qenë domthon ish shefi i UTB-s Ivica Stanišić, a? Jovica Stanišić. Jovica Stanišić. Ka qenë në vitin 98. Po. Po, ka qenë shefi po, Bija Stanišić. E po pak më herët domthon u dënua 15 vjet burta. 15 vjet u dënua. No, po. A u kon njëri cijës? Jovica Stanišić që ka bashkëpunuar me Cian. Po, a do thotë kjo që edhe Milushi ka mund me qenë njëri cijes për shkatrimin e Jugosllavisë? Jo, unë mendoj që Jovica Stanišić nuk u dënue me burg të përjetëshëm, po u dënue 15 vjet, po ai ka mbajtur në 12-13, çfarë del se i ka kryer.
E që shkom mësi dhe më onë më konë djevi sa stani shi që njëri cijës e Miloshi ju? A kom mësi që edhe Miloshi në shtaka qëtë? Miloshevici kërja ka fillu e si bankar me punu, ka punu për Bankat Amerikës. Po në rrugës Sipër ka njës mi deviju Amerikanëve. E kush i devijën Amerikanëve, sosin mi kryje kërë t'ja bijen, zëtit lash në shështë. Po e pra ndaj po i thëmë në edhe këti tonit, kujdes. Kujdes se me Amerikën nuk valoj. Vështë pajtu e që ka shkatru Jugoslavin, Miloševici? Jo bre, Jugoslavin e kanë shkatru, që me thonë, shqyrë që shkatru e. Po, absolutisht, po. Slovenia, Kroacia, po, mbështetën vete. Po, sërë menojnë që ju ka po mirë, që ata se din që a i ka qenë kryesuri që i ka shkatru Jugoslavin. Kush? Sërbë nështë ta menojnë mirë për ta, po nuk e din që a i ka qenë kryesuri që i ka shkatru Jugoslavin. Për Stanishishina? Për Milushin, bre. A, për Slobën. Qëre, këto historia du të mi të regu këto gjona. Tash, janë historiant që du të më marë me këto qështë, a i është fashist, është njeri që kombin tonë ka dash me zhduk, dhe në historinë e popullit shqiptar, a i është, do më honë, i nëminuar dhe i emërtuar si fashist. Fashist, e meritar. Këto a ka punu për Amerika, a s'ka punu e, historia do të kalëzën ato sane, po me kon punu për Amerikë, a i nuk i shkuatje. Po. A i rrugës ka devijue. Në ashtë ta okon të punu e, po rrugës e si për ka menu që u bu shumë i madhë, po Amerika ta kalëzën venin, po. Vallohen, edhe sa lungë shpik i edhe në. A e relaksim pak ma bitin e kam edhe një këngëtore e rejë, është në aprit, mëro paskeles. Po me gjithë shef, po natnosim. A është Butrina Lushtok, e fëtë me Eduard Rëkite. Hajde, Butrina. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Misele. Mirëmbrëma, si e. Mirëmbrëma, a e mirë. Një fëndet. Mirëmbrëma. Në sole, në atha që këngëtore më duke? Po. Klumët. Turim sukseset më vahë. Këpër dhe vetë klumë, këpër dhe që shkëna të alë. Për klumë, të shala. Ja njëse me morë me të mire që. Po me të mire. A me të njëmë shumë? Jo, qënë ka shumë, qëto, a që saj... Si profesorisht? Mi shumë Big Brother kërë ka mirë. A mërë pjesë Big Brother? Se di me ndoj. Po si muzikë, qëto si këmptare, me kënu në i këngë të bukër, me na... Po, me këndu po. E, po shumë mirë po. Butrina, falenderit shumë që e dhe. Falenderit për ftesën. Qka kemi në thonë sonte? Kush është Butrina? Unë jëmë Butrina Lushtoko. Kom fillu tash si e rejnë muzikë. Edhe përshyrëm mi mri mojat. Po, hajde i shola. Qka dhe ishte më në thonë për Fatmirin, diçka pote ma herët? Pa, i kom mordhë për hotër të respektit, se kom një diçka për një UDB-n. Ho, ani lështak kë ka kuku. Një kushëri temen, ma ke një vro. Ma, bre. Qështu po flitet. Cëllin, bre? E. Cëllin kushëri temen? Lështu, ku më bjerë. Samine, një. Nuk është mi se e kje Samine. E kom po familjore. E, mi e shumë. Kryetarën e drenicës, i thë mune. Po. Po, shfarë të bramir, bre, nësë jasë.